Nga cmoj seksualisht një fëmijë të moshës 9 vjeç, procedohet penalisht i moshuari. Policia e Vlorës ka nisur hetimet për një 64 vjeçar, ndaj këtij fundit, një shtetas e ka bërë kallëzim se i ka ngacmuar seksualisht nipin e saj 9 vjeçar. Ngjarja ka ndodhur të shtunën në qytetin bregdetar të Vlorës. Komisariati i policisë Vlorë referoi materialet në prokurori dhe nisi procedim penal për shtetasin BS 64 vjeç banues në Vlorë. Pasi ndaj tij ka bërë kallëzim një shtetase 64 vjeçari ditën e djeshme, i ka ngacmuar seksualisht nipin e saj 9 vjeç, thuhet në njoftimin e policisë.